BE dhe SHBA kanë zbarkuar sot në KQZ përmes ambasadorëve të akredituar në Tiranë. Jurikim dhe Christian Hohmann u takuan me Ilirian Celibashi në zyrën e këtij fundit. Përfaqësuesit e BE SHBA-ve kanë ngritur shqetësimin për shitblerjen e votës, përdorimin e shtetit për fushat dhe dyshimet mbi financimet e kësaj të fundit. Për BE SHBA-t, këto nuk janë thjesht zgjedhje vendore, por test për demokracinë në Shqipëri dhe konfirmojnë se ndërkombëtarët janë gjithë syevesh te 14 maj. Në fakt ultimatumet për këto shqetësime BE SHBA ja kanë dhënë Celibashit, po kjo është si divarësh ujkut mëlçit në qafë. Nëse takimi u zbardh nga kreu i KQZ-s, edhe pse merrej lehtësisht me mend. E me që jemi në këtë temë sot prokurori i përgjithshëm Olsian Çela njoftoi ngritjen e një strukture të përkohshme për të gjitha problematikat që lidhen me procesin zgjedhor të 14 majit. Struktura do të funksionojë me bazë shkëmbimi informacioni me KQZ-n. Sali Berisha ka dal nga binarët që pas deklaratës bomb të ambasadores Yurikim se pjesëmarrja e tij në zgjedhje është si të premtojë zjarrvendësi i fshatit të shuaj zjarret, pra super i korruptuari të luftojë korrupsionin. Pas reagimit të furishëm që bëri vet, Berisha ka ndërsyer sot edhe Edi Palokun ti përvishet mirë ambasadores Kim me sulme të ulta për të dhe partnerin që ajo përfaqëson, SHBA-t. Paloka akuzon rënd ambasadoren amerikane se po i merr këstin e fundit Edi Ramos, pasi në të gjithë vitet e qëndrimit në vendin tonë ka shërbyer atij dhe pushtetit të tij, me urdhër të non gratës. Paloka paralajmëron se nuk do ta lejojnë që rezultatin e zgjedhjeve ta vendos Rama dhe Kim. Mirë po përgjigja që i ka ardhur Berishës sot nga Yurikim është më shumë se përvoluese. Ajo e quan mbetje të së shkuarës që duhet rri vetëm në kohën së cilës i përket. Lajmi se arbitrazhi jep fitoren finale Francesco Beghetit turbon Edi Ramon. Duke qenë në prag fushate, Lajmi ka dy fish pasoja negative në majorancë, kjo u dukshë tek shpejtësia me cilën reagoi Babloku. Rama, edhe pse tashmë kjo punë ka marr fund, vazhdon të përdor si justifikim mashtrimin. Rama thotë se kjo është një lojë me skenar para çdo palzgjedhjesh, duke e quajtur biznesmenin italian mashtrues. Para çdo fushate del që Beghetti i dënuar me 16 vjet burg për mashtrim i mori Shqipërisë 100 milion euro. Pastaj shokët e tij këtu humbin zgjedhjet dhe kur vjen fushata tjetër del që si ka marr atëherë po i mori tani. Prap kështu do ndodh me shokët e mashtros, deri fushatën tjetër, thot Rama. Bablok, bën mirë të reflektosh se nuk ta kanë borë shqiptarët, që mirë vjedhjet e korrupsionin, po të paguajnë edhe arbitrazhin për fajtët tekave të tua për të mbyllur një media, mbi të gjitha një vënd që gjeneronte punësim se pronaris të bën fresk. Madje tani arbitrazhi i shtoi edhe 125.000 euro shumës 110 milion euro që shteti shqiptar duhet i paguajë ish pronarit e Agon Channel. E sa të shkathët bëhen këta kur vjen puna te interesi i pushtetit përmes votës. Umbloth sot qeveria dhe direkt nisi punën për bërjen e pagës mesatare 900 euro. Direkt sa hapen mbyllsyt. E plot fuqishmja e qeverisë Belinda Balluku iluminoi publikun nga shkallët e shefit, duke thënë se sot Ministria e Financave ka prezantuar programin për pagën mesatare 900 euro brenda 2 viteve të ardhshme, program i cili do të miratohet në mbledhjen e ardhshme të qeverisë. Madje Balluku thotë se qeveria po studio ka dhe rritjen e pensioneve. Aman se nuk i përballojnë dot kaq të mira në një ditë shqiptarët e shkret. Se nuk janë mësuar, mbajeni dorën, më ngadal. Duke vijuar me vendimet e qeverisë, Balluku thotë se pritet miratimi i platformës elektronike për planifikimin dhe monitorimin e energjisë në të gjithë sektorët. Superministria deklaron se të gjitha aplikimet për të ndërtuar parqe fotovoltaike apo eolike duhet të dorëzojnë pronësinë apo qiramarrjen. Edhe Ogerta Manastirliu doli në shkallët e shefit dhe lajmëroi se është miratuar një tjetër vendim ai për indeksimin e çmimeve të barnave të rimbursueshme. Kandidati socialist për Bashkinë e Shkodrës, Benet Beci, ka shpalosur programin për zgjedhjet vendore të 14 majit. Beci e bazon programin e tij në tre shtylla: Bashkia si aktor qendror i zhvillimit ekonomik, Bashkia në punë, Bashkia e hapur e bashkëpunuese me të gjithë. Bashkia shtëpia e përbashkët dhe të gjithë shkodranëve duhet marrë përsipër rolin që i takon në planifikimin, skicimin e së ardhmes, si dhe të hartimit të projekteve, lobimit për mbështetjen e tyre dhe ndërtimin e një vizioni të ri dinamik, bashkëpunues dhe pozitiv për bashkinë, thot ndër të tjera Beci. Rruga e Arbrit ka hyrë në vitin e 5 të punimeve, por përveç se nuk ka përfunduar ndërtimi i saj brenda afatit të kontratës 3 vjeçare, nuk dihet kur do përfundoj, në këtë rrugë po shtohen miliona euro çdo 6 muaj. Me urdhër të zëvendës kryeministres Belinda Balluku, një herazi ministre e infrastrukturës energjisë, nga buxheti i shtetit do dalin 15 milion euro të tjera financim shtesë për rrugën e Arbrit, gjoja për punime sigurie të paparashikuara. Mirë po oligarkut Rok Gjoka i duan 15 milion euro të tjera me mashtrimin se në 4 segment rrugës ka nevojë për punime e vepra arti përforcuese se për masa sigurie, po pa paraqitur asnjë specifikim në projekte pa preventiv punimesh me zëra konkret. Ka zëra se këto 15 milion euro shtesë te rruga e Arbrit do jenë fondi PS-s për zgjedhjet e 14 majit, sepse nuk është rastësi që sa herë ka zgjedhjet e rruga e Arbrit dalin befasisht punimet pa paraqitura ose shembje tunelesh e skarpatash, siç u shtuan 25 milion euro para zgjedhjeve të 25 prillit 2021 për gjoja shembjen e dytë të tunelit të Murrizit, si dhe 22 milion euro shtesë te rruga Kardhiq-Delvin që e ka po Rok Gjoka. Sipas kontratës
kostoja e rrugës së Arbrit ishte 249 milion euro pa TVSH, ndërsa me 4 shtesat gjatë viteve 2019-2022 dhe me shtesën 15 milion euro që do shtohet brenda muajit prill, kostoja totale shkon 360 milion euro pa TVSH e nuk dihet kur do përfundojë. Pasi kryebashkiaku të Kuçovës Kreshnik Hajdari u zbulua dënimi në Greqi, të cilin nuk e kishte deklaruar, ai tha se nuk e dinte që ishte dënuar, ndërsa Bledar Çuçi, Blendi Klosi e Taulant Balla i dolën publikisht në mbrojtje, ndërsa këta i bën mbrojtje politike oligarku përdhunues Pëllum Salilari është vënë në lëvizje me çek në dorë, duke sekserizuar e kontaktuar në qarqet e larta të politikës, KQZ-së e drejtësisë për të mbrojtur dhe shpëtuar Hajdarin e Kuçovës. Salilari i ka kërkuar bosit të tij Edi Rama që të gëlltis mashtrimin e Kreshnik Hajdarit me fshehje të dënimit në Greqi dhe të mos e heqë si kandidat për kryebashkiak të Kuçovës. Po kështu ka nisur kontaktet me kryekomisionerin e KQZ-s Ilirian Celibashi që e ka nga zona e tij dhe klient apartamentit të vajzës për të mos e çregjistruar Hajdarin e Kuçovës si kandidat megjithse ka shkelur kodin zgjedhor duke deklaruar të dhëna personale të rreme. Skandal tjetër është ky. Pasi ministri i Brendshëm Bledar Çuçi tha në media se Hajdari i Kuçovës është i ndershëm e nuk duhet i bijet në qaf, shefi i komisariatit Kuçovës kryetrafikanti Ermir Gërxhani ka filluar kërcënimet ndaj banorëve të Lumasit që kallëzuan kryebashkiaku në SPAK duke u bërë presion të tërheqin kallëzimin. Më 2019 Ngledian Latja u bë kryebashkiak i Elbasanit pa garë, nga që në zgjedhje ishte vetëm Partia Socialiste, ndërsa më 14 maj votimi në këtë bashki do bëhet elektronik dhe ai duhet mas forcat reale me vota. Duke ditur që në këto zgjedhje Latja nuk ka në krah Taulantin me bandat Sanxhaktari, Çapja, Çela e Sharra, ka menduar të blej vota me milionat që vazhdon të vjedh nga tenderet e sajuar Enkas për fushatën e për të mbushur xhepat. Një nga burimet më të sigurta financiare Ngledian Latja ka lanë fillin me cilin vazhdon vjedh dërçe taksat e qytetarëve të Elbasanit, duke menduar se do t'i mbuloj tymi i plerave. Më 30 mars, Latja i Çapjave e Çelajve ka bërë 5 tender për landfillin, të cilët sipas dosjes që ka pamfleti janë bërë edhe në muajt gushtator 2022, por tani me kosto 30% më shumë nga që janë zgjedhjet, konkretisht 600 milion lek. SPAK duhet ta hetoj për vjedhje sepse prej 4 vitesh në krye të bashkisë Elbasan Ngledian Latja me 3 diploma të marra brenda një viti po zbaton përvojën e hajduturisë të fituar si drejtor i licencave, kontratave dhe drejtor juridik në Agjencinë e Burimeve Minerare dhe në pazaret me rrugët e energjisë. Gjatë 2 viteve drejtor kabineti i Ministrisë së Infrastrukturës e Energjisë deri në prill 2019. Edi Rama nuk e ka edhe aq për të rrezik të punën me portin e Durrësit. Nga Bashkimi Evropian vjen sinjali se marrëveshja me Alabar për portin e Durrësit bie ndesh me kornizën ligjore të Unionit. Të paktën kështu është lexuar letra që komisioneri për fshinjësinë dhe zgjerimin Oliver Varheli i ka dërguar si kthim përgjigje ankesës së 20 deputetëve të opozitës. Tat fundit ngritën shqetësimin se afera e portit të Durrësit shkel marrëveshjen e stabilizim asociimit. Në komunikimet me autoritetet shqiptare, komisioni ka nënvizuar nevojën për të siguruar që projektet e kësaj marrëveshje të nënshkruar në vitin 2020 mes Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe për fshirje dhe rizhvillimin e portit të Durrësit të jenë në përputhje me parashikimet e MSA-s, në veçantë në fushat e prokurimeve publike dhe ndihmës shtetërore. Projekte duhet të jenë në përputhje me parimet e transparencës, konkurrencës, trajtimit barabart dhe mos diskriminimit, thuhet ndër të tjera në letrën e Varhelit. Në Hag vazhdojnë seancat gjyqësore për ishkrerët e UÇK-s. Sot koha ishte për mbrojtjen e Jakup Krasniqit. Në ditën e tretë të gjykimit mbrojtja e Jakup Krasniqit ka argumentuar se prokuroria nuk ka prova për të shpallur fajtor klientin e tyre, pasi nuk gjendet asnjë lidhje me krimet e pretenduara. Sipas tyre Jakup Krasniqi nuk ishte pushtet kontrollonte ushtarët. Vet Krasniqi ju drejtua trupit gjykues duke thënë se nuk ka kryer ndonjë krim para, gjatë dhe pas luftës. Sipas tij deklaratat që ai ka bërë duhet që të shihen si pjesë e propagandës së luftës. Krasniqi e mbylli fjalën e tij me tre lutjet: mos keq përdoren mendimet dhe opinionet individuale të pas luftës për kohën e luftës, shënimet e tij që thotë se kanë pasur për qëllim për shkrimet për librat e tij shkencor dhe publicistik, të mos përdoren si dëshmi për veprat penale dhe që materialet mos keq përdoren nga ZPS-ja. Seanca e radhës do të mbahet më 11 prill. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi kanë dalë më 3 prill para gjykatës speciale në Hag për të gjykuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Presidenti i sapo zgjedhur i Malit të Zi Jakov Milatović i prish skenarin Beogradi duke u zotuar se nuk ka ndërmend të tërheqë vendimin për njohjen e Kosovës. Nuk është reale të pritet çnjoja e pavarësisë së Kosovës dhe kjo është një çështje shumë e qartë, thot Milatović. Mbështesim gjithçka për të cilën bien dakord Beogradi dhe Prishtina dhe besoj se normalizimi i marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës do të ishte i rëndësishëm për të gjitha vendet në rajon. Në këtë kuptim Mali i Zi dëshiron të jetë një fshinjë i mirë që do të promovojë marrëdhënie të mira fshinjësore, deklaron Milatović. Ky i fundit paralajmëron një vizitë në Serbi për të rikonfirmuar angazhimin
angazhimin për marrëdhëniet mira fqinjësore, por kjo do të ndodhë vetëm me një ftesë të homologut Vučić, thot ai. Dëshiroj marrëdhëniet më të mira të mundshme me Serbinë dhe kur kam qenë ministër i zhvillimit ekonomik, e kam vënë gjithmonë në fokus. Serbia është vendi më i madh në Ballkanin Perëndimor dhe është krejtësisht e natyrshme që vizita ime në Serbi do të vi pas ftesës së presidentit Aleksandar Vučić, thot presidenti i ri i Malit të Zi. Por për të mos lënë vend për interpretime, Milatović thot se vizitën e parë si kryetar shteti do ta bëjë në Bruksel për të bërë të qartë se Malizia ka drejtimin vetëm në Bashkimin Evropian. Kryeministri i Bosnjë-Hercegovinës Fadil Novalić dënohet me 4 vjet burgim për qasjet paligjshme me pandeminë COVID-19. Gjykata në Bosnjë-Hercegovinë shpalli dënimin e shkallës së parë kundër Novalić, ashtu si edhe kundër të pandehurve të tjerë në këtë rast. Bëhet fjalë për rastin e blerjes së respiratorëve kinez gjatë pandemisë. Respiratorët janë blerë në prill të vitit 2020, një ditë pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme për shkak të pandemisë COVID-19. Prokuroria e kantonit të Sarajevës ka nisur hetimet pasi është breditur se puna është kryer pa tender dhe me marrëveshje të drejtpërdrejtë me kompaninë private FH Srebrena Malina, e cila merret me tregti të pemëve e perimeve. Edhe në Bosnjë-Hercegovinë ka më shumë drejtësi se në Shqipëri, imagjinoni. Këtu për pandeminë u bën nami me tenderet abuziv, madje i bën pas një lloj procedure e gare dhe as i hyri gjem në këmbë, jo më të dënohej kryeministri. Kush kryeministri? Si mund të dënohet babloku i madhi i historisë? Shqyrë që e kemi. Një ditë pas gjyqit, ish presidenti amerikan Donald Trump deklarohet i pafajshëm dhe thot se krimi i vetëm që ka bërë është që ka mbrojtur SBA-t. Pasi u kthye në Florida, Trump ka bërë reagimin e parë pas seancës në Manhattan, ku thot se e vetmja gjë që ai ka bërë është të mbrojë kombin nga ata që duan ta shkatrojnë. Për Trump, kjo që po ndodh është e paprecedent dhe bota thot ai po qesh me SBA-t. Rusia nuk pranon të komentojë ato që po ndodh në SBA me gjyqin kundër Donald Trump. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov deklaron se Rusia nuk do të ndërhyjë në punët e brendshme të SBA-ve. Ne nuk do të komentojmë për këtë. Ne nuk besojmë se kemi të drejtë të ndërhyjmë në punët e brendshme të SBA-ve dhe SBA-t nuk kanë të drejtë të ndërhyjnë në punët tona të brendshme, thot Peskov. Ndërkohë Rusia vazhdon luftën me SBA-t. Zëvendës ministri i jashtëm Sergei Ryabkov deklaron se Rusia dhe SBA-t kanë hyrë në një fazë konflikti të nxehtë. Tani jemi në fazën e një konflikti të nxehtë me SBA-t. Ne po e shohim këtë shtet përfshirë drejtpërdrejt në një luftë hibride me Rusinë në një sër fushash të dhaj. Ndërkohë sot ish presidenti amerikan Bill Clinton është shprehur se i vjen keq që e bindi Ukrainën të heqë dorë nga armët e saj bërthamore në vitet 90, pasi sipas tij nëse Ukraina nuk do të kishte hequr dorë nga armët bërthamore, lufta sot nuk do të kishte nisur. Silvio Berlusconi shtrohet me urgjencë në spital. Ish kryeministri italian ndodhet në kujdes intensiv në një spital të Milanos. Kavalieri 4-herë kryeministër ishte në spital jo më larg se javën e kaluar, por u bë me dije se kreu vetëm një kontroll rutinë. Ai ka qëndruar i shtruar në spital për herë të fundit në San Rafaele rreth një vit më parë për shkak të një infeksioni të rëndë urinar, aq sa ju nënshtrua terapive masive. Mediat e huaja konfirmojnë lajmin, por nuk japin detaje se cila e qenë arsyeja e përkeqësimit të tij shëndetësor që shtruar me urgjencë në spital.